Drejtoria e apelimit tatimor, shkalla e parë për balljes u biznesit me tatimet në rast konflikti me styre, nuk do t'jetë më në varësi të drejtorisë përgjithshme të tatimeve, por do t'kalojë te Ministria e Financave. Është ky një ndër ndryshimet e shumta që qeveria ka bërë në ligjin e ri të procedurave tatimore, nëpërmjet të cilit synon të përmirësojë marrëdhëniet me biznesin, për të cilat është vendosur në qendër të kritikave të forta, jo vetëm nga investitorët vendas dhe të huaj, por edhe nga partnerët ndërkombëtar si FMN. Ligji i ri parashikon që në rastet kur një biznes apelon në Ministrinë e Financave ngrihet bordi në përbërje të së cilit janë nëntë anëtarë. Drafti sapo hartuar nga Ministria e Financave rishikon të gjithë sistemin e gjobave ndaj biznesit me tendencë zbutjen e tyre, ndikuar edhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese që rrëzoi ligjin e supergjobave të hartuar në periudhën e aksionit anti-informalitet. Ligji i ri parashikon që për mos dorëzimin në kohë të deklaratave tatimore, gjoba bëhet 5.000 lek për biznesin e vogël dhe mbetet 10.000 lek për bizneset e mëdha. Për mos deklarimin e punonjësve, gjoba ulet nga 500.000 lek për punonjës në 200.000 lek për bizneset e mëdha dhe në 50.000 lek për bizneset e vogla, teksa hiqet gjoba për punonjësit e papaguar të familjes. Drafti parashikon se në qoftë se biznesit i kapet mall në magazin pa faturë, hiqet dënimi me konfiskim, por bëhet riklasifikimi tatim paguesit. Në rastin e përsëritur të mos përdorimit të kasës fiskale dhe mos lëshimit të kuponit tatimor, biznesit i mbyllet veprimtaria për 15 ditë, i publikohet emri dhe i vendoset një gjob prej 50.000 lekësh. Financat kanë ulur edhe gjobën për mos afishimin e çmimeve të shitjes nga 500.000 lek në 100.000 lek për biznesin e madh dhe 50.000 lek për biznesin e vogël. Drafti procedurave tatimore parashikon gjithashtu një ndryshim të strukturës organizative të drejtorisë përgjithshme të tatimeve.